Përshëndetje Domja, bastioni i demokracisë dhe i Partisë Demokratike, qysh nga viti 1991 në zonën e Shqipërisë mesme. Të nderuar qytetarë të Njësisë Administrative Domi Bërxull, të nderuar deputet, i nderuar presidenti zoti Bojan Ishani, i nderuar lideri historik i Partisë Demokratike profesor doktor Sali Berisha. Sot kam derin dhe knasin të jem pare jush në cilësin e kandidatit për kryetarët bashkije. Domja është vendi që më shumë se kudo dihet nevoja për fitore dhe ndryshim. Mbështetja e kësaj zone është shumë rëndësishme në fitoren që duam. Domja, Bërxulli, e do ndryshimin. Me çdo kusht, unë jam sot pare jush për të qenë garanti i ndryshimit dhe përmisimit të cilësis së shërbimin da jush. Njerëz të nderuar, të ndershëm dhe fisnik jetojnë në Domje dhe Bërxull. Njerëz familjar që mbështesin të mirën dhe janë të gatshëm të bashkëpunojnë për të përmirësuar të ardhmen e fëmijëve të tyre. Domja është në projektet e mia. Nesër, si kryetari bashkie, në agjendën time angazhimi për këtë zonë do të jetë maksimal. Domja do jetë në vëmendjen time, ajo është në zemrën time, sepse ju i keni dhënë mbështetje pa kursyer Partisë Demokratike dhe Sali Berishës. Që në ditët e para demokracisë dhe vazhdim daj, unë jam krenar që vi sot tek ju me zotin Sali Berisha dhe në emër të ti t'ju kërkoj votën. Kjo votë sot është votë për ndryshim. Është votë për përmirësimin, për mbysin e madhe të regjimit dhe peng të ti. Është votë për ju, për familjet tuja. Është votë për Vorën, është votë për shërbimet ndaj jush, është votë për t'i hapur derën nesër në bashki. Në këtë mandat, jo vetëm që nuk keni patur derë hapur, por s'keni patur as bashki fare. Në vend bashkis ka qenë një zyrë pazarësh e rëmbim me trojesh. Veteja ime është të kthejmë bashkinë qytetarëve. Vota juaj është votë për opozitën e vërtet, votë për shpresë, ndryshim dhe fitore. Unë jam i sigurt në mbështetjen tuaj, unë jam i sigurt në mbështetjen e gjithë Domjës, Bërxullit, Prezës, Marikaj, Kuqit, Gjokaj, Picar, Muçaj, Marqinet, Gërdet, Shark. Jam i sigurt në fitoren time, në fitoren tuaj, me datë 6 mars, unë sot jam njëri për jush, nesër do jem një shërbëtor i përkullu i juaj. Zoti ju bekoft dhe familjet ju dhe familjet tuje. Fitore, fitore, fitore. Tani kam derin të jap fjalën profesor doktor Sali Berisha.